Pues hombre, yo creo que... Më në fund, edhe Sergio Ramos po flet nga zemra, duke mos menduar se po e fyen dikë pas problemeve që pati me José Mourinho, duke se reprezentuesi spanjoll është liruar tejmase nga portugezi, që ishte gati të shkatëronte klubin më të madh në botë. Ndërsa tashmë Ramos mendon se italiani Angelotti që ka njëriu i duhur për klubin mbretëror. Angelotti ka shumë eksperiencë në garat më të mëdha dhe është një nga trajnerët më të mirë në botë. Për ne është një garanci dhe ndjehemi me fat që e kemi në drejtimin ton, pasi mund të mësojmë shumë prej tij. Ai mund të na udhëheqë drejt trofeve, po përveç këtyre, ajo që na nevojitet është të kuptojmë shumë mirë se çfarë kërkon trajneri nga ne, në mënyrë që të japin më të mirën dhe të përmirësohemi vit pas viti. Tha Ramos, i cili foli edhe për mundësinë e transferimit të Gareth Bale në Real Madrid. Mendoj që në fund të ditës çmimi i një futbollisti vendoset nga tregu, nga kërkesat. Pra në këtë kënd vështrem, mund të them se nuk është detyra ime të vendos nëse ai apo ndonjë tjetër duhet të vinë në skuadër. Ajo që unë mendoj është se në skuadër duan futbollistë të rinj, por që të jenë spanjoll. Mendoj se është shumë e rëndësishme të kemi një skuadër me baza kombëtare, ndërsa na sjell shumë kënaqësi fakti që futbollistë e Realit të bëjnë historinë. Përshtatja e të rinjve me veteranët është një filozofi e mirë, deklaroi mbrojtësi spanjoll. Sergio Ramos nuk hezitoi të bëjë publike dëshirën që partneri i tij në mbrojtje, Pepe, të qëndrojë te Real Madrid, pavarësisht ofertës së ardhur nga Manchester City.